Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit këtu në ABC News. Le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Në ditën e festës së pavarësisë, presidenti i Republikës Bajram Begaj theksoi se fal reformave, ky 111 vjetor e ka gjetur Shqipërinë jap më pranë Bashkimit Evropian. Kreu i shtetit dha disa mesazhe të rëndësishme për politikën në vend pas ngjarjeve të fundit në parlament. Begaj u bëri thirrje deputetëve të udhëhiqen nga interesi kombëtar dhe jo nga konfrontimi. Në pritjen zyrtare për 111 vjetorin e pavarësisë, presidenti i Republikës foli për rëndësinë e faktorit shqiptar në ruajtjen e qëndrueshmërisë në Ballkan, duke thënë se shqiptarët në Ballkan e provojnë çdo ditë se si kufijt mund të kthehen në pikë takimi të mundësive dhe jo mundësive të ringjalljes së konflikteve dhe ndasive. Në këtë ditë të shënuar për shqiptarët, Bajram Begaj u ndal edhe tek marrëdhëniet me Kosovën. Bashkëpunimi me Kosovën në pozitat barabarta si dy shtete të një kombi duhet të jetë sa më i ngushtë, simetrik dhe përplotësues. Kemi shumë që të mësojmë nga njëri tjetri. Kemi edhe më shumë për të bërë që të ngrihemi në nivelin e pritshmërive të qytetarëve tanë. Në ditën e pavarësisë, presidenti i Republikës kishte një mesazh edhe për politikën në vend, duke ju referuar skenave të dhunshme të deputetëve të rithemelimit në kuvend gjatë javëve të fundit. Begaj bëri thirrje që të punohet kokulur për të mirën e shqiptarëve dhe jo për konfrontim. Bëj thirrje për përfaqësuesit e shqiptarëve në kuvend, që kokulur të punoni për një Shqipëri që sundohet nga ligji. Në jetën tuaj parlamentare të udhëhiqeni nga interesi kombëtar mbi dallimet ideologjike, nga respekti dhe nga mlefi, dhe mbi të gjitha nga përgjegjësia për të ardhmen. Kreu i shtetit vlerësoi rezultatet e reformës në drejtësi duke u shprehur se po krijon shpresë tek publiku dhe partnerët ndërkombëtar. Gjithashtu inkurajoi strukturat e drejtësisë të vazhdojnë të punojnë me profesionalizëm e përkushtim. Kjo ditë gjen Shqipërinë jap më pranë Bashkimit Evropian, tha presidenti Begaj, duke shprehur besimin se komuniteti i Bashkimit Evropian do të veprojë me hapa konkret në drejtim të përshpejtimit të anëtarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në Vlorë, sot në ditën e pavarësisë, u mbajt ceremonia shtetërore në sheshin e flamurit me pjesëmarrjen e krerëve më të lartë të shtetit. Nderimet bashkuan Edi Ramën dhe Albin Kurtin, të cilët vendosën kurora me lule së bashku me presidentin e vendit, Begaj dhe kryeparlamentare Nikolla, ndërsa Berisha dhe Basha festuan të vetmuar larg qeverisë dhe larg njëri tjetrit. Protokolli i kishte vendosur larg, por Edi Rama vendosi ta thyej distancën. Me Albin Kurtin në krah, kryeministrin ndoqi presidentin e Republikës dhe kryetaren e kuvendit në ceremoninë shtetërore të ngritjes së flamurit. Zyrtarët e lartë nderuan aktin e pavarësisë dhe veprën më të madhe të krenarisë kombëtare. 111 vjet pasi Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë. Më pas, krerët e shteteve shkëmbyen urime me qytetarë të shumt, të ardhur nga të gjitha troja shqiptarëse në kryeqytetin e pavarësisë. Albin Kurti nuk pranoi të komentoi shkrirjen e akujve mes tij dhe Edi Ramës. Nuk është sot dita që të flasim për dalimet politike, për polemikat aktuale, sot ishim, jemi bashkë, shqiptarët e kanë të përbashkët gjuhën dhe kulturën, e kanë të përbashkët historinë dhe armërinë. I ndarë në të tjerët dhe kur festa shtetërore kishte mbaruar, pranvarit Ismail Qemalit u shfaqi dhe Sali Berisha për të vendosur lule. Lulzim Basha nuk ishte në Shqipëri, ajo shfaq nga kulla e Isa Buletinit në Kosovë, duke zgjedhur të nderoj figurën tjetër të rëndësishme të aktit të pavarësisë. Kosova feston sot bashkë me Shqipërinë dhe nuk nderon vetëm Ismail Qemalin dhe Isa Buletinin, por edhe heroi legjendar Adem Jasharin. 28 nëntori është ditëlindja e tij dhe Edi Rama e përshëndeti emrin më të lartë të lirisë së Kosovës duke postuar këtë fotografi të Adem Jasharit mu në zemër të Tiranës. Por pavarësisht motit të keq, festa nuk mungoi këtë 28 nëntor në Vlorë, asaj ju bashkuan shqiptar të trevave dhe të diasporës, ndërsa kërkuan bashkim dhe shkrirje kufisht, teksa uruan për një Shqipëri edhe më të zhvilluar.
Ndërsa për herë të parë në Tiranë u mbajt parada e gjithë shqiptarisë, shqiptar nga të gjitha trojat shqiptare janë bërë bashkë në kryeqytet për këtë event të madh organizuar nga Bashkia e Tiranës dhe Unioni i Bashkive Shqiptare në rajon. Parada mblodhi mbi 150 asamble popullore nga trevat shqiptare. Parada kuqezi nga New Yorku erdhi në Tiranë në 111 vjetorin e pavarësisë. Për herë të parë, shqiptar nga anë e këndë botës u bën bashkë në kryeqytet. 150 grupe artistike nga troje shqipfolse dhe 50 arbëresh përshkuan bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe kthyen Tiranën në zemrën e shqiptarisë. Simbolika dominoi. Pavarësisht të rreshjeve të shiut, të shumtë ishin qytetarët që kishin ardhur për t'i ndjekur e për të festuar me ta. Sot është një ditë madhore, komi shqiptar, prolli gjakosur, historinë e guar, të gjithë të duam, është ajtë i plamor, me Skënderbeun e kruaj, me Smerqimonin e blor, edhe ne festonim me politinë i Kosovë. Parada u mbyll në sheshin Skënderbej, në tingujt e bandës frymore. Flamuri i kombëtar u ngrit në pranitë shqiptarëve nga të gjitha trojet shqiptare. Urime ndan dhe këta shqiptarë të lindur dhe rritur në Amerikë. Këtu është si ku i kam zemrën time, edhe si tani jam ftohtë nga shiu, po në zemrën jam shumë ngrohtë. Edhe që pas ka shi, bësh shumë bukur. Ke mësuar shi? Në shtëpi. Prindët jam nga Dibramave, edhe në shtëpi edhe nga shkolla shqipe, të gjithë mësojmë bashkë edhe e kemi traditë. Parada erdhi si një organizim i Unionit të Bashkive Shqiptare në rajon dhe Bashkisë Tiranës, me shoqatën Rrënjët Shqiptare dhe qeverinë. Marko Kepi nga Rrënjët Shqiptare, që prej 15 vitesh paradën kuqezi e zhvillon në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në mbylljen ndau këtë përshtypje. U duk një mrekulli, ishte të rrethu me shqiptarë që po festoshin, po qeshin, po kjanin nga emocionet, po festoshin, ishte vërtet një mrekulli për ne shqiptarë, mi pa gjithë shqiptarët bashkuar, pa dallim, krahina, shfesh, partish, ishin për më duk se ndoshta hera parë shqiptarët u bashkunin në sheshin e Skënderbeut dhe këtu në bulevard për të festuar dhe për të mirë. Ishte vështirë ta sjellim Tiranë se 15 vite janë shumë me kërkesat tona, por i falenderojmë Bashkinë e Tiranës që e pranoi të bëjmë paradën këtu. Dhe ishte shumë e thjesht për shqiptarët vinë. Sa po kemi dhënë lajmin, kemi marrë thirrje nga gjithë shqiptarët, nga Presheva, nga Çamria, nga Shkupi, Tetova, Struga, kemi marrë nga New Yorku, nga Texasi, pra ishim shumë të lumtur dhe me zë shpirt që vishim paradën këtu në Shqipëri. Dëshira ta çoj paradën kudo ku ka shqiptar. Dëshira është ta bëjmë si punë maraton parada që fillojnë Tiranë, Shkup, në Prishtinë, Preshev, sidomos në ato zona shqiptare, e përmendin shumë herë Preshevën dhe Çamrinë, që kanë nevojë për këtë influencë shqiptare, kanë nevojë për pak këtë dashuri shqiptare. Si kur shkojmë gjithsesi ishim këtu sot në Preshev ose në Çamri, ato shqiptarë që janë atje që ndoshta kujtojnë se ne nuk i dojmë ose i kemi harru, do japim një energji shumë mirë, shumë pozitive që ne nuk i kemi harru dhe do mundojmë të mbështesim çdo herë. Në formën e një spektakli me ngjyra të traditës dhe trashëgimisë kulturore, parada kuqezi synon nxitjen dhe promovimin e bashkëpunimit mes shqiptarëve kudo ndodhen. Ndërsa Arion Veliaj ka organizuar një pritje për pjesëmarrësit e paradës që u zhvillua në Tiranë me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë. Kreu i Bashkisë së Tiranës tha se shqiptarët duhet të jenë bashkë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Do doja shumë që këto bashkëpunime t'i diskutojmë gjatë ditës sot, edhe të kemi mundësi që pastaj të kalojmë në binjakzime, edhe të kalojmë në projekte të përbashkëta. Sot do ndrajonë që takohemi gjithë në Bashkimin Evropian. Unë e kuptoj që me aq shumë shpërndarje në të gjitha shtetet tona, ndoshta jemi kombi më unik, rrethohemi nga vetvetja. Edhe ndoshta do jetë e pamundur që gjithë këto kufi në gjithë këto shtete të shuhen përpara ose teksa ne jemi gjallë dhe kjo gjenerat drejton këto komuna. Po ajo që është e mundur është që teksa shkojmë në Bashkimin Evropian, ne kemi një pafundësi mundësish që mund të aplikojmë për projektet përbashkëta, që mund të investojmë në shkollat e njëri tjetrit. Në Korçë dhe këtë vit u mbajt mesha për bekimin e flamurit kombëtar, Mitropoliti i Korçës Simzot Joani kërkoi angazhim nga ata që drejtojnë Shqipërinë, duke thënë se patriot janë ata që lulëzojnë vendin dhe jo ata që thon vetëm fjalë të bukura.
Por festime për 111 vjetorin e pavarësisë u zhvilluan edhe në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Grupi i asamblit të këngëve dhe valëve performoi në pika të ndryshme të terminalit, duke krijuar një atmosferë për udhëtarët shqiptar dhe ata të huaj. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës uroi udhëtarët shqiptar me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, si dhe promovoi disa prej elementeve më të bukur të kulturës për udhëtarët e huaj. Grupi ansamblit të këngëve dhe valëve performoi në pika të ndryshme të terminalit, duke krijuar një atmosferë magjike për udhëtarët vendase të huaj, me këngë dhe melodi tradicionale të muzikës popullore shqiptare. Aeroporti u qelëzua përmes elementeve të pasur kulturor të trashëgimisë shqiptare, të shoqëruara me zërat e mrekullueshëm të performuesve të ansamblit. Gjithë hapësirat në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës ju dedikuan promovimit të elementeve të etnografisë të vendit, duke treguar identitetin e pasur të trevave të Shqipërisë. E gjithë kjo përvojë ofroi një copë të kulturës si suvenir për ata që udhëtonin përmes tijas. Pasagjerët që udhëtuan gjatë kësaj dite morën me vete energji pozitive si dhe dhurata simbolike që aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ndau për të gjithë. Me flamuj të kuqë nëpër duar, të rritur e fëmijë u bashkuan me këngë dhe valle. Ky është një vit i suksesshëm për historinë e turizmit në Shqipëri. Arsye për rritjen e turizmit në vend ka qenë dhe rritja e kapaciteteve të terminalit, si dhe shtimi i linjave low cost. Ndaj tia, si pjesë e Kastrati Group, zgjodhi që festa ta zhvillonte pikërisht aty, ku takohen dhe ndahen kulturat nga e gjithë bota, për të nderuar dhe promovuar trashëgimin kulturore të Shqipërisë. Dita e pavarësisë është kremtuar edhe në Kosovë, liderët shtetëror nderuan Adem Jasharin dhe erojnë e tjerë të UÇK-s, ata thanë se 28 nëntori përkujton çmimin e lartë të lirisë dhe njëkohësisht sakrificat që janë bërë prej shekujsh. Por në ditën e festës së pavarësisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO kanë uruar popullin shqiptar. Në mesazhet e tyre theksohen vlerat e kombit ton dhe përpjekjet e pandalura për liri dhe pavarësi. Por edhe Google ka surprizuar të gjithë shqiptarët me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Në motorin e kërkimit është vendosur flamuri kuqezi me shqiponjën dykrenare. Për të shtuar edhe më shumë dozën festive, motori i kërkimit Google ka vendosur edhe një sjarim për të gjithë ata që klikojnë mbi flamurin shqiptar. Kjo festë kombëtare përkujton përpjekjet dhe sakrificat e bëra për të arritur lirinë pas më shumë se 4 shekujve të sundimit të huaj. Në këtë ditë të vitit 1912, Kongresi Bashkëshqiptar u mblodh në Kuvendin e Vlorës dhe nënshkroi deklaratën e pavarësisë, thuhet në këtë përshkrim. Gjithashtu ka reaguar edhe kryeministri Rama, duke thënë se kjo është dita e flamurit më e bukur në botë. Mbi 700.000 pensionistë do të mund të tërheqin bonusin prej 5.000 lekësh që prej 10-torit, fondi i parashikuar në buxhet arrin në 3.2 miliard lekë dhe shpërndarja do të realizohet sipas datës së marrjes së pensionit. Bonus që do t'a japim përsëri tani në prag të festave, por ndryshe nga vitet e tjera, do të fillojmë t'a japim më një herë. Pensionistët mund të tërheqin bonusin prej 5.000 lekësh duke nisur që nga data 1 dhjetor. Në total, parashikohet të përfitojnë në rreth 767.000 të moshuar që trajtohen me pension. Në buxhetin e këtij viti janë programuar 3.5 miliard lekë në total, që do të shkojnë për bonusin e pensionistëve, por përfitues do të jenë edhe individët që marrin pension invaliditeti, persona që trajtohen me pension familjar dhe pension social. Shpërndarja do të bëhet në të gjitha sportelet e postës shqiptare, ku tërhiqen pensionet, ndërsa për ata që e marrin në bank, kalimi bëhet automatikisht. Ky është bonusi i dytë që përfitojnë pensionistët me të njëjtën vlerë, pas atij që u dha në prill si një mas për të lehtësuar shtrëngimin e çmimeve. Ndërkohë, në 1 tetor, mbi 767.000 individ të gjitha kategorive të pensioneve përfituan indeksim në masën 8.6% të pensionit që marrin. Në buxhetin 2024 për indeksimin e pensioneve janë parashikuar 4.1 miliard lekë dhe 3.6 miliard lekë për bonusin e fundvitit.
Gjykata e lartë ka vendosur të mos pranoj rekursin e tre të akuzuarve të dosjes Zibraka, mes të cilve edhe nipin e ish diktatorit Enver Hoxha, Ermal Hoxha. Ata kërkonin prishjen e vendimit të apelit të krimeve të rënda që i shpalli fajtor për trafik droge. Kërkesa e depozituar 5 vite më parë u shurtua në domën e këshillimit e cila ka vendosur mos pranim, duke lënë në fuqi vendimin e apelit. Ermal Hoxha është i lirë që prej vitit 2018, ndërsa 8 të pandehurit e dosjes Zibraka përfshir edhe dy shtetas, Kolumbian u deklaruan fajtor nga krimet e rënda dhe u dënuan me 104 vite burg në total. SPAK po verifikon pasurit e ish zyrtarve të lartë, policistë arestuar kohët e fundit si pjesë e grupeve kriminale. Hetuesit po verifikojnë pasurit e ish nën drejtorit të policisë Erzem Breçani, i shefit të forcave operacionale Oltion Bistri, si dhe ato të Dedan Gjonit. Tre personat maskuar dhe të armatosur grabitën një argjendari në Kamës pas ditën e sotme. Pasi kanë marrë një sasi bizhush në nënkërcënimin e armës, ata janë larguar me një makinë BMW siç duket edhe në fotot e siguruara nga ABC News. Shërbimet e policisë ngritën me njerë pikan kontroli për kapjen e autorve të grabitjes. Punonjësit e argjendaris kanë deklaruar se grabitësit nuk kanë arritur të marrin para, por kanë marrë rreth 500 gram flori. Nërsa, qyteti Librazhdit është përfshirë nga një stuhije fort në mbrëmjen e sotme, si pasojë e erës së fortë dhe shiut, janë rrëzuar pemë dhe objekte, nërsa janë dëmtuar bizneset të ndryshme duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Si pas i Gjeum, moti pritet të përkojsohet gjatë natës dhe bashkia Librazhdit u bën thirrje qytetarve të shmangin daljet e panevojshme nga shtëpia dhe për çdo emergjencë të telefonojnë ekipet e bashkisë dhe emergjencave. Shqiptarë nga të gjitha trojet u bën bashk në Tiranë, në kryeqytetin e shqiptarëve, ndërsa shumë të tjerë që nuk mundën të ishin sot në këtë festë të madhe, japin sigurisht kontributin e tyre në vendet ku ata jetojnë për të mbajtur gjallë traditat shqiptare. Por çfarë më mirë në fakt se gjua shqipe do t'i jepte identitetin kombit shqiptar. Në New York, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prej vitesh është ndërtuar një shkollë ku mësohet gjua shqipe. Unë sot në emisionin Ora e Fundit do kem në një komunikim të drejt për drejt zonjën Kozeta Zylo, që është themeluesja e kësaj shkolle. Zonja Zylo, ju përshëndes dhe ju falenderoj që jeni drejt për drejt në emisionin Ora e Fundit këtu në ABC News. Përshëndetje i nderuar kolegë, zoti Emilian, dhe faleminderit që më keni ftuar sot në ABC. Çka dhe ne shikojmë këtu në diasporë, është shumë interesant se ABC është shumë e lidhur me familjen time, jo vetëm për faktin që jeni ju atje, por edhe këtu një nga emisionet më të kuara, nga kanale më të kuara, kemi ABC News në Amerikë, në kanalin 7, dhe një konsisht ABC është e përjeshme me familjen time, sepse e kam lidhur shpirtin dhe jetën time me ABC-n. Zonja Zylo, ju në profesionin tuaj jeni edhe gazetare, por në fakt jeni njëkohësisht edhe themeluesja e shkollës së gjuhës shqipe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por çfarë qëllimi ka patur hapja e kësaj shkolle aty? Ne që kur kemi ardhur që në vitin 1997 ikëm nga lufta e tmerrshme, lufta civile, nga vitin mbrapshti 97-s, qëllimi është dihet sigurisht i hapjes së shkollës shqipe, sepse që kur erdhëm u përballëm me mjaft fëmijë emigrantës që nuk e flisnin gjuhën shqipe në gjitha aktivitetet që ne merrnim pjesë dhe nuk ishte dhimbje më të madhe kur shikonin fëmijë të shumt që flisin anglisht dhe jo vetëm fëmijët, por edhe të rriturit, sepse Shqipëria nuk është larguar vetëm pas viteve 91, por ka ardhur që me kohën e fanolit edhe më përpara, kështu që vazhdimisht vinte duke humbur gjuha shqipe. Duke qenë se kishim kontribut në Shqipëri dhe unë isha një mësuese e gjuhës dhe e letërsisë në gjimnazet e Tiranës, natyrisht për letërsinë sepse gjuha shqipe u hoq në shkollat e mesme në Tiranë edhe në të gjithë Shqipërinë, bashkëshorti im Kemal Xhylo
ka qenë shefi katedrës në Akademinë Ushtarake, po flas vetëm në anën e profesionit se ka ushtruar disa detyra të larta në ushtri. Klodiana Zylo ishte pranë televizionit, i vetmi televizion shqiptar, e cila ishte një adoleshente në atë kohë shkollës mesme, drejton të emisionin Pafi me, bashkë me Ketën, të cilën e përshëndesim nga largë. Valbona është këtu doktore profesore, kështu që përbënim një këshill pedagogjik, prandaj po e sjell këtë, dhe nuk jam vetëm unë themelusja, por jam bashkë themeluse me familjen time, të cilën hapëm shkollën shqipe në Staten Island, kjo është edhe celula e parë, kemi 16 vjet që flasim shqip, por nuk është vetëm një shkollë shqipe, janë të gjitha shkollat shqipe në New York dhe në online. Kemi në Brooklyn, kemi në Queens, kemi në Bronx, kemi pasur në Manhattan, kemi në online, pra të gjitha lagjet e New Yorkut flasin shqip, nga shkolla shqipe Alba Life, ambasadori kombit. Zonja Zylo, të paktën tashmë u bën më shumë se 15 vite që ju jeni bashkë themeluese e kësaj shkolle, por a keni patur bashkëpunim me institucionet shqiptare? Me institucionet shqiptare? Po, institucionet arsimore shqiptare. Me, si shkolla shqipe, ne kemi pasur vizita në fakt nga shumë personalitete të shquara, e natyrisht një nga grupet më të këndshme që ka ardhur ishte nga grupi i Ministrisë Arsimit, shoqëruar nga Nora Malaj, e cila ishte zëvendës ministre arsimit, nga doktore Ermioni Çekani, nga Indieri shkrimtari shquar Novruseu, dhe shumë të tjera, ata ishin shtat veta të cilët erdhëm nga ky institucion, por natyrisht mbështetja e kërkojmë dhe akoma më shumë mbështetjen e madhe, sepse duke qenë si shkollë shqipe dhe duke pasur vazhdimisht dhe probleme me librat, kemi dashur që të bashkëpunojmë natyrisht me shpinë botuese që është tani me diasporën. Zonja Zylo, çfarë programi mësimdhënie ka shkolla që ju jeni bashkë themeluese? Duhet të kuptojmë këtë, nderuar kolegë, se këtu kjo nuk është shkollë shqipe siç është, të paktën po flas për shkollën e Kosovës ku kisha vajzat e mia të dashura, nuk është një si shkollë shqipe në Shqipëri, bëhet mësimi jashtë programit amerikan. Zhvillohet 2 deri në 3 orë mësimore në javë, kështu që mësimi është pas mësimit amerikan. Programi është i thjeshtë dhe varet gjithmonë nga se si e flasin ata, nga tërcet e ndryshme që bëjmë si e flasin ndryshme dhe organizojmë në grupe të ndryshme. Mëse shumë ti përdorim abetaren e unifikuar, e cila shumë e domozdoshme për të gjithë fëmijët në diaspor, dhe është kënaqësi në fakt që po e përdorim abetaren, përdorim librat e gjuhës shqipe, parabetare, librat e gjuhës shqipe 1 dhe 2, e natyrisht mjaft librat të tjera dhe plotësime të materialeve të ndryshme që sjellin mësuesit për të mësuar historinë shqiptare, kulturën, traditën dhe gjitha. Dhe sa është numri i fëmijëve që e frekuentojnë këtë shkollë? Jo vetëm këtë shkollë, sepse janë disa shkolla, gjithmonë në fillim regjistrojnë 200, po të kemi parasysh se edhe firojnë gjatë rrugës, ose dhe shtohen. Nuk është ka që saptë me numrin e tyre. Dhe fëmijët që frekuentojnë këto shkolla janë kryesisht fëmijët e emigrantëve shqiptarë? Të gjithë janë fëmijët e emigrantëve shqiptarë, që vinë me një dashuri të jashtëzakonshme dhe me një kënaqësi të madhe. Është shumë mrekulli kur i shikon fëmijët që cicerojnë shqip pranë shkollave shqipe, Alba Life, ambasadori kombit, edhe njëkohësisht jo vetëm që vinë për të mësuar abetaren, për të mësuar gjuhën shqipe, por mrekullia më e madhe është kur ata lidhen me njëri tjetrin dhe mbasi janë rritur pranë shkollave shqipe, ata vazhdojnë ta kenë shoqërinë dhe miqësinë e tyre, dhe pse jo, mund të krijojnë edhe organizata të ndryshme apo të ecin suksesum nëpërmjet gjuhës shqipe. Zonja Zylo, sot në datë 28 nëntor, për herë të parë në Tiranë u zhvillua edhe parada e shqiptarëve, por
Dua të di si ka gjetur ky 111 vjetori pavarësisë shqiptare të Amerikës. Unë them se duke qënë me vite këtu dhe aqë më tepër që ju përmëndës që u zhvillua parada dhe jam shukrenare që parada u zhvillua për herë të parë dhe në Shqipëri, ashtu si që është bërë këtu për 15 vite e reshtë nga organizata Emir Njohur Rënjët Shqiptare me president Marko Kepi, i cili e ka zhvilluar vit për vit paradën dhe ne jemi shukrenare që shkollat Shqipë e Alba Light vazhdimisht kanë parakaluar në Manhattan, kryeqytetin e botës, dhe shumë kënaqësi që kur shikoja të gjithë bashkëdhetarët e mi nga diaspora që kishin ardhur aty në Tiranë apo do të vinin dhe në Vlorë. Unë mendoj se është pak pyetje e vështirë, e bukur, e dhimbshme, kur ju thoni se si ka gjetur dita e pavarësisë shqiptarët. Siç e kam unë mendimin, e keni dhe ju, unë mendoj që duhet jemi akoma më të bashkuar, duhet jemi shumë të fort, duhet jemi shkëmp për flamurin ton, dhe të bëjmë atë që e ndëronin rilinda se tanë, bashkimin kombëtar, dhe kjo është ajo që mua më jepdhim, dhe vazhdimisht e ndëroj gjdo vit, si kur japim bekimin, por akoma jemi atje, kemi qenë me bashkimin kombëtar. Zonja Zylo, ju falenderoj. Po? Po, kishe diçka për të thënë? Po, shqiptarët janë organizuar shumë mirë, kemi këtu në Staten Island, ku shpendosur dhe rruga Ismail Qemali, unë ngrit flamuri aty dhe në bashkin këtu në Staten Island, ku mori pjesë dhe presidenti Staten Island Vito Fosella, unë ngrit në Manhattan, nga buri shquar Mark Gjonaj, deri i kombit, ku mori pjesë dhe kryetari bashkisë New Yorkut Eric Adams, i cili ngriti flamurin atje bashkë me bashkëdhetarët tanë, e natyrisht sot janë edhe në bashkinë e New Yorkut të ftuar nga Mark Gjonaj. Zonja Zylo, ju falenderoj që ishit sot me mua në ora e fundit këtu në ABC News. Ju falenderit dhe... Mirë, do shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer sërish në ora e fundit, do shohim faqet e para të medias online dhe asaj të shkruar. Me mua në studio bashkohet gazetari dhe analisti i njohur zoti Albi Xhunga. Albi, mirëmbrëma, të përshëndes, faleminderit që jeni drejt për drejt në ora e fundit. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Albi, doja që fillimisht të shikonim së bashku disa nga faqet e para të medjave online, titujt e tyre dhe të shohim se çfarë shprehin ata. Dua ta nis fillimisht me abcnews.al. Në faqen e parë është pritja zyrtare për 111 vjetorin e pavarësisë, Begaj mesazh deputetëve. Pse Noli refuzoi të kthehej në Shqipëri, ekonomi e shtratetis duhet të vinë vari në Boston. Pelegrinazhi për shqiptarët është kjo intervista e pak orëve më parë në emisionin Real Story të gazetarit të njohur Ilir Ekonomi. Vjoj më tjej me shqiptarja.com, grabitet argjendaria në Kamës, tre autor të maskuar marin 500 gram florinë në kërcënimin e automatikut, momenti kur aratiset me mjetin BMW. Gazeta Tema e apë faqen e parë me Ministri Asanit, Akon Stoltenberg në Bruxelles, NATO të dërgoj mesazh të qartë për Ballkanin Perëndimor. Ndërko, ku ajon, faqen e parë e apë me ceremonia zyrtare 111 vjetorit të pavarësis nga presidenti të pranishëm Rama dhe Osmani. Javanjus.al, faqen e parë e apë me pritje zyrtare në presidencë për 111 vjetorin e pavarësis, nërsa ledzo PKL, faqen e partë sa jap, shqiptarët, një Çibani, Berisha i braktisur dhe paketimet e ti. Duhet të ndalesha në dy mediat tjera, Kosova Press, Blinken uron Shqiprin për festën e pavarësis, Krenar për Aleac, Noa PKL, bashkimi opozitar, Sefa, Partia Demokratike nuk bashkunon me non gratat, me diuk, shtu nuk fitojmë dot, duhet të gjejmë mënyrën. Dërsa,
Media Online ora 24 e Maqedonisë Veriut të hap faqen e parë me Grubi për 28-29 orë përjetshme qoftë Shqipëria. Nuk e di Albi, çfarë shprehin për ty këto tituj, me sa shoh unë vëmendjen kryesore e zë sigurisht 111 vjetori i pavarësisë. Nuk e di, unë nuk do thoje, Emilian, që vëmendjen kryesore e do 111 vjetori i pavarësisë. Do më thamë, përveç faqes tuaj, ABC News, do më thamë, po të shikosh mediat e tjera, në fokus kanë ngjarje të tjera. Do më thamë, ju keni vënë në fokus mesazhin e presidentit të Republikës drejtuar deputetëve. Në fakt, më në çudit, sepse presidenti i Republikës i drejtohet vetëm deputetëve, kur sot do duhet prisnim një mesazh drejtuar kombit shqiptar. Po shikojmë mediat e tjera, lajmet kryesore janë ose lajmet e kronikës, ose përplasjet në Partinë Demokratike dhe në opozitë. Më thënë nuk e ti nuk e të që fryma e përgjithshme është fryma e festës që do duhet të përçon të kjo dit e shënuar për kombin shqiptar. Albi, si gjenë shqiptarët të përfajsuar 111 vjetori pavarësisë, si në arenë ndërkomtare, por ashtu dhe në atë rajonale? Unë do të që Shqipëria është e mirë pozicionuar në arenë ndërkomtare dhe në atë rajonale, dhe me thamë. Ky 111 vjetor i pavarësisë e gjen Shqipërinë një shtet të konsoliduar, e gjen Shqipërinë një aktor të rëndësishëm në rajon, e gjen Shqipërinë, domethënë, ja po të citojmë edhe mesazhin e urinit të sekretarit amerikan të shtetit zotit Antony Blinken, i cili domethënë urimin e tij e cilëson Shqipërinë një aleat të çmuar. Dhe unë besoj, dhe me thënë, se nuk është thjesht një shprehje kortezie, por unë besoj se për Amerikanët, Shqipëria është një aleat i çmuar në Ballkan, në Ballkanin Perëndimor, në këtë zonë të nxehtë të gjelbit, me cile, dhe me thënë, jo vetëm tani, po dhe historikisht ka shërbyer si një nga shkrepset, nga detonatorët e botës të temi përse i përket destabilitetit. Në më thëmë, nga njëra anë kemi një Shqipëri të konsoliduar në arenën ndërkombëtare, një aktor të rëndësishëm. Nga anë tjetër kemi një Shqipëri, në më thëmë këtu, po këthejmë brënda kufive tanë, kemi një Shqipëri realitetin së cilës të zhgënjen në këtë 111 vjetor pavarësie. Në më thëmë, kemi një Shqipëri akoma të varfër, prej së cilës shqiptarët ikin, kemi një Shqipëri akoma me probleme të tipit qoftë shtetëror, drejtësia, po ne jep shenja të mira, po nuk jemi akoma në kushtet kur mund të themi që kemi një drejtësi të konsoliduar. Ekonomia, po jep shenja të mira, por akoma nuk mund të themi se kemi një ekonomi të konsoliduar. Dhe me thëmë, kemi një pasqyrë me dy anë, kemi një medalje, dhe të shpreshë, në mirë, kemi një medalje në dy anë, Shqipëria në arenën ndërkombëtare dhe Shqipëria në realitetin dhe problemet e saj të brendshme. Nuk e di do të them, po tyhim pastaj të analizojmë të dyja realitetet, nuk e di nëse do të na lejon të formatin emision. Albi, megjithatë ti e vure edhe në dukje që një nga lajmet kryesore të medjave online është edhe situata brenda Partisë Demokratike, pikërisht ai njoftim që kanë bërë partitë vogla për krijimin e një federate, opozitare. Ndërko, Lulzim Basha ka kërkuar që të mbetet jashtë, nuk e di se çfarë do ndodhë më pas me Lulzim Bashën, por gjithashtu Berisha ka vendosur vijën e kuqe duke thënë që bashkëpunimi me Lulzim Bashën nuk do ketë, duke konfirmuar edhe njerë aleancën e ti me Ilir Metën. Nuk e di si e ke parti këtë zhvillim të fundit brënda partive opozitare. Dhe me thënë, kjo është një tentativë legjitime, normale, partive të vogla opozitare, duke parë çarjen e madhe në Partinë Demokratike, në partinë më të madhe të opozitës, ka një tentativë legjitime për të krijuar së paku një konfederatë opozitare. Dhe me thënë, deri këtu jemi në një situatë paranormale, në një kërkesë paranormale. Mirë, po kur kthehemi dhe shikojmë realitetin, jo vetëm në Partinë Demokratike, por realitetin në opozicionin shqiptar,
kjo kërkesë bëhet irrealiste. Kjo kërkesë bëhet e pamundur duke parë domethënë situatën dhe qëndrimet politike në opozicionin shqiptar. Sepse unë mendoj se Shqipëria tani është në një udhkryq. Kemi të bëjmë me fundin e një epoke. Dhe unë besoj domethënë se do të ndryshoj edhe skena politike shqiptare, por dhe mënyra të bërit politik në Shqipëri, dhe madje madje deri diku edhe në momentin që po flasim ka ndryshuar. Domethënë lëvizjet e fuqishme të drejtësisë së re, të strukturës posaçme antikorrupsion kanë krijuar një realitet tjetër. Kanë krijuar, domethënë nuk e di, diku lexova që në shtetin shqiptar ka me qindra miliona euro që nuk përfirmosen për tendera koncesione nga hezitimi i zyrtarëve për shkak se tashmë kemi një qasje tjetër të drejtësisë. Do me thënë, kjo ka arritur ndjenjën e përgjithshmërisë të zyrtarëve shqiptarë. Por një luftë të hapur me drejtësi duket se po bën Berisha duke denigruar dhe duke fyer figurën e prokurorëve. Nuk e di pse po e ndërmer këtë hap Berisha, ndoshta kërkon që të ul besimin e qytetarëve tek drejtësia? Atëherë, dhe më thonë unë aty do vija. Ne kemi opozicionin shqiptar, i cili është i ndarë, dhe më thonë ndarje në partinë demokratike, përfajson i farsojnë dhe ndarje në opozicionit shqiptar përsa i për këtë reformës në drejtësi. Nga një ranë, kemi Zotin Berisha dhe Zotin Ilir Meta dhe partinë e ti politike, me njësa i ka qënë pak aktiv kohë dhe fundit, për shëndrimet i ka pasur të qarta, kundra drejtësisë re. Nga në tjetër, kemi pjesën tjetër të opozitës, e cila, unë do të thua, kryesohet, me njëse jo formalisht, nga Partia Demokratike e Luzin Bashës, e cila nuk ka skeletën në dollap, dhe e cila e përkra dhe, madi unë do të thua, me zje pret produktin e kse drejtësie. Po kush ka skeletën në dollap, sepse më ngacmoi kjo fjalë që përdorët ju? Sali Berisha, Ilir Meta, dhe më thëmë në ndarën e partisë demokratike, vetë qëndrimet e dy krerëve të saj, nga një ranë Sali Berishës dhe nga në tjetër Luzin Bashës, kanë krijuar dhe më thëmë dhe ndarën e eksponendet partisë demokratike, të cilët, unë të thoja që ata që kanë probleme eventuale në drejtësim, kanë shkuar në kraun e Zotit Berisha, për vetë qëndrimet e ti ndaj drejtësisë re, dhe ata që nuk kanë nga kesa nga shkuara politike e partisë demokratike, kanë qëndruar në partinë demokratike zyrtare. Këtu vim dhe me thëmë dhe të pyetja jote 2-3 minuta dhe më parë. Dhe me thëmë të mundësia e krijimit të një koalicioni ose qoftë një konfederate opozitare me gjithse partia demokratike mund bashkëdoj të rje përqarë. Këtë e pa mundësën pikërisht shëndrimin dhe i drejtësisë re. Në më thëmë, këtu kemi të bëjmë me ndryshimin një epoke, me këtu kemi të bëjmë me devizje të drejtësisë re, të përkraura nga faktori ndërkombëtar dhe veçanërisht nga shtetet e bashkuara të Amerikës, levizje cilët synojnë jo vetëm vendosjen e shtetit të së drejtës në Shqipëri, barazim për paraligjit dhe fundin e pandashkueshmërisë, por synojnë gjithashtu pastrimin e skenës politike shqiptare dhe ndryshimin e mënyrës të bërit politikë. Dhe më thënë të temi më tërëqë fundin e vjedis dhe të abuzinit. Dhe unë nuk e di dhe më thënë se me cilën platform dhe mund të të bëhe kjo, ku dion, rekonfigurim opozitar, qoftë si një koalicion, qoftë si një konfederat. Dhe më thënë duhet thjesht e pa mundur, njësër vetëm nga qëndrimi i kundër që kanë palët ndaj drejtësisë re. Madje po da qojmë analizën më tej, unë nuk e di nëse këta vektorë opozitarë, me këtu e kanë fjallën për ata që unë gjykoj që kanë skeletën në dollap, dhe më thënë si e thamë pak më parë, nuk e di nëse do të rezistojnë, do të jenë skenë deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të vitit 2025, që janë pothuaj një vit e pak nga me dhe që po klasë. Qartë. Albit, falenderoj që ishe me mua këtë mbrëmje në ora e fundit, do të doja ta zhvilloja më tej diskutimin me ju, por për shkak të kohës nuk mundemi. Ndërko, Digitalb vjen me oferta në këto ditë festive, deri në fundë muajit
Çdo abonent përfiton 25% ulje çmimi për të gjitha paketat e abonimit 12 mujor. Digital përmbush ditët kuqëzi me një ofertë speciale për të gjithë shqiptarët dedikuar festave kombëtare të nëntorit. Me Red and Black Week deri në ditët e fundit të muajit, çdo abonent i digital, biri apo ekzistues, përfiton ulje deri në 25% për të gjitha paketat e abonimit 12 mujore. Jam festat kombëtare të gjithë shqiptarëve, kudo ata jetojnë, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Europë, SBA, Kanada apo Australinë e Largët, ndaj edhe digital si platforma televizive të gjithë shqiptarëve ka menduar për të gjithë, pasi ulja në abonimet fillestare, familjare dhe premium 12 mujore vlen për çdo platformë, toksore, satelitore apo OTT aplikacioni digital që i mundëson çdo shqiptari të shikoj vetëm Shqip, pavarësisht vendit ku ndodhet në të gjithë botën. Kështu pra çdo abonent zgjedh paketën e abonimit që dëshiron për të ndjekur të gjitha kanalet kombëtare me Top Channel dhe TV Klan ekskluzivisht në digital, titujt më të fundit nga bota e kinemas, dokumentarët dhe filmat për fëmijë, të gjitha vetëm në Shqip. Për ty që je tifoz dhe nuk dëshiron të humbasësh asnjë ndeshje të ekipit të zemrës nga rehatia e shtëpisë, përfito tani nga kjo ofertë me 25% ulje për abonimet premium 12 mujore dhe shiko e shijo çdo javë spektaklin nga Serie A, La Liga, Premier League, Bundesliga, Ligue 1, Eredivizie e të tjerë, sepse të gjitha ligat Oscar, kampionatet më elitare nga futbolli dhe eventet nga shumë sportshi, të gjithë yjet luajnë në Supersport. Oferta e festave përfundon më 30 nëntor. Këtu erdhëm në fund të këtij emisioni, por për më tepër informacion klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe mund të na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë natën e mirë.